Learta Jakupi mbretëron në kuzhinë, ëmbëlsira e saj e iftarit po bën namin në Instagram. Learta Jakupi ka ditur edhe një herë si të tërheqë vëmendjen e ndjekësve të saj, këtë herë jo me modë apo evente, por me një moment të veçantë nga tryeza e iftarit. Në foton e publikuar në Instastory, Learta ka ndarë një ëmbëlsirë që duket si e dalë nga një restorant luksos, një desert me shtresa të buta dhe kremoze, i mbuluar me mjaltë të artë që rrëshet lehtë anash. Ndërsa sipër janë shtuar arra të karamelizuara që i japin një pamje akoma më të pasur dhe të sofistikuar. Prezantimi është minimalist, por shumë elegant, pjatë dhe bardhë me detaje klasike, shoqëruar me ëmbëlsira tradicionale anash dhe një ambient që reflekton qetësi dhe finesë. Çdo detaj duket i menduar, duke treguar edhe një herë shijen e hollë që Learta ka, jo vetëm në stil, por edhe në përzgjedhjen e tryezës. Ky postim ka ngjallur menjëherë reagime nga ndjekësit, të cilët e kanë komplimentuar për shijen dhe prezantimin, ndërsa shumë prej tyre kanë pyetur nëse ëmbëlsira është përgatitur nga vetë ajo apo është zgjedhur nga ndonjë lokal i njohur. Gjatë muajit të Ramazanit, Learta shpesh ndan momente familjare dhe fragmente nga përditshmëria e saj, duke krijuar një lidhje më të afërt me publikun. Këtë herë, përmes një ëmbëlsire, ajo ka arritur të sjellë një kombinim perfekt mes traditës dhe elegancës moderne. Me sa duket, për Leartën, iftari nuk është vetëm një val, por një ritual i plot në shije, estetik dhe atmosferë që të bën ta shijosh çdo moment.